Turin 2 ditor në 5 kryeqytete ballkanike, kryeministri Rama e nisi paraditen e kësaj të enteje nga Shkupi. Biseda me homologun e Maqedonisë së Veriut, Dimitar Kovacevski, ishte e para për të diskutuar mbi samitin që Shqipëria do të organizojë në tetor për procesin e Berlinit. Në konferencën për mediat në Shkup, Rama e tha qartë objektivin. Qëllimi im është që ky samit të shënojë disa përparime konkrete të prekshme, do me thënë se, hendeku midis vëndeve antarit Bashkimit Evropian dhe vëndeve tona në aspektin e mbështetjes financiare të Bashkimit Evropian është i pa krahësushëm me nevojën tonë. Rama tha se Shqipëria si kryesuese e procesit të Berlinit dhe mikpritëse e takimeve të këtij viti është duke bashkëpunuar ngusht me vendet e rajonit që të çohet para qëllimi i përbashkët. Dhe së shpejti ne do të kemi një tjetër takim informal në Tiranë ku unë do t'i ftoj të gjithë bashku dhe ku do të jem prezent edhe miq nga Bashkimi Evropian për të diskutuar konkretisht mbi planin. Na duhet ky plan, na duhet kjo mbështetje dhe e meritojmë. Nga Shkupi, kryeministri Rama s'mundi t'i shpëtonte pyetjeve për një takim që ende nuk i është konfirmuar në Prishtinë nga Albin Kurti. Unë kam akoma shpresë që Albini nuk e ka harruar kanunin që kur të vjen në shtëpi dhe hasmi i hapet dera. Dy kryeministrat u pyetën edhe për Ballkanin e hapur me Kovacevskin që tha se ende është një nismë i gjallë, ndërsa Rama bëri thirrje që vëmendja të përqendrohet tek procesi i Berlinit. Historia me Ballkanin e hapur nuk ka përfunduar. Ballkani i hapur dha shumë rezultate që janë të dukshme, të prekshme. Ai angazhohet për vlerat e njëjta për cilat angazhohet edhe procesi i Berlinit. Ballkani i hapur është një nga 72 iniciativat që ka në këtë rajon. Ne duhet të zhytemi me mendje dhe me zemër në procesin e Berlinit për ta kthyer procesin e Berlinit në një proces funksional plotësisht siç Ballkani i hapur tregoi. Shpresoj shumë që ta kthejmë në një proces të lidhur drejt për drejt me planin e financimeve, planin e ri të financimeve të Bashkimit Evropian. Jemi në një moment të një kapërcimi në një fazë tjetër të marrëdhënieve me Bashkimin Evropian dhe për këtë procesi i Berlinit është kyç. Rama do të udhëtoj sonte drejt Prishtinës, ndërsa të premten do të zhvilloj takimin në Sarajevë, Podgoricë dhe Beograd. Shqipëria do të organizojë më 16 tetor samitin e procesit të Berlinit, i cili do të paraprihet nga disa takime të nivelit të lartë, njëri prej të cilëve informal, që do të mbahet së shpejti në Tiranë.